Lagja Gurës në Tepelen e krijuar pothuajse 3 dekada më parë, shtrihet pranë lumit Vjos, në një zonë që bashkon natyrën e egër me qetësinë rurale. Banorët janë të lidhur ngushtë me tokën dhe traditën, duke jetuar kryesisht me prodhime vendase, blegtori, ndërsa një pjesë e tyre kanë zgjedhur të emigrojnë. 1-2 familje kanë nga një lop. Kjo u krijua pas viteve 90. U hap vendi këtu, gjithkush zuri nga një një vend i ndërtuar me sakrifica dhe ja, jetojmë. Po kjo ka rreth 20 shtëpi. Po neve zakonisht kemi na një copë baçe, kemi një lop, edhe lagja është krijuar pas demokracisë. Jemi të gjithë të ardhur në vende, në fshatra të ndryshme të rrethit të Pelenës dhe banojmë këtu. Megjithatë shumica prap kanë ikur, i kanë lënë shtëpitë aty. Kanë ikur, jetojnë jashtë shtetit. Është bërë planifikimi për zhvillimin e lagjes së re Gurës, edhe pra atëherë ka filluar. Fal pozicionit Buz Vjosës, një prej lumejve të fundit e egër në Europë, lagja Gurës ka nisur të tërheqë edhe turistë huaj që kërkojnë natyrë të paprekur dhe përvoja autentike. Banorët janë gjithnjë më të ndërgjegjshëm për këtë potencial, duke parë agroturizmin një mundësi të re zhvillimi, por edhe për të qëndruar në vendin e tyre. Po, shpresojmë të zhvillohet agroturizmi, meqense është dhe Vjosa me goxha emër ka bërë vinë. Patjetër që ju pëlqen shumë vendi jonë, edhe pjesa e lumit këtu. Ju pëlqejnë, dalin, bëjnë kërkime, bëjnë vinë student nga Austria. Shpresojnë që të bëjnë, që të zhvillohet dhe me bujtinë. Ka perspektiv, ka gjatë beharit vinë turista shumë aty, janë këto shtëpit aty vinë gjatë beharit vinë turista, vinë. Ka shumë, ka filluar shumë zhvillimi i turizmit aty. Lumi, pamja, klima, bukuria që është aty, se është edhe bukuria, edhe klima shumë e mirë në Tepelen. Ka një perspektiv mjaft të mirë, është bërë dhe pedonalja këteja në mënyrë shkëlqyer, me fjalë lumi Vjosa është mjaft fitim prurës për zhvillimin e turizmit, edhe këto janë të ardhurat. Shpresojmë tani edhe është realitet kjo që turistët vinë këtu sepse ka dhe bukurinë natyrore Vjosa edhe mjaft gjëra të tjera që turistët e vizitojnë. Shpresojnë që me zhvillimin e turizmit dhe mbështetjen e duhur, zona e tyre të marrë më shumë vëmendje dhe të kthehet në një pikë tërheqëse për vizitorët dhe vetë ata që dikur u larguan.